Ekspozita personale e artistit Albes Fusha me titullin "Le të filloj gjuetia" vjen si një kërkim i thellë mbi raportin mes trupit, ritit dhe përvojës shpirtërore. Në qendër të kësaj ekspozite qëndron gjendja kalimtare, ajo pikë ku individi shkëputet nga përditshmëria dhe hyn në një tjetër dimension ku koha, vetdia dhe perceptimi transformohen. Përmes fotografisë dhe instalacionit, Fusha ndalet pikërisht në këto çaste duke i kthyer në dëshmi të një përjetimi njëkohësisht individual dhe kolektiv. Se fillova të kuptoj që aty tek ata njerëz kishte një lloj shpirti tjetër. Dhe pikërisht kjo më interesoi dhe pikërisht kjo është në këtë ekspozitë. Tek ky rit, bashkimi të tërëve për të kaluar në një situatë tjetër, për të përjetuar ndryshe, për të harruar gjithçka dhe për të krijuar një lidhje me Zotin. Ky projekt shndrohet në një reflektim artistik mbi përkushtimin dhe devotshmërinë njerëzore, duke zhvendosur fokusin nga fakti drejt ndjesisë. Fillim unë e pash si një dokumentim, e më pas fillova të perceptoj edhe të mundohem të fotografoj pikërisht këtë ritin në masivitet, këtë përkushtimin, këtë devotshmërinë që kishin të gjithë njerëzit, që kanë të gjithë njerëzit ku shkojnë atje. Në këtë ekspozit, trupi bëhet vendi ku përqendrohet përjetimi, ndërsa riti shfaqet si një mekanizëm që krijon një gjendje të ndërmjetme, ku individi dhe kolektivi bashkohen në një përvojë të përbashkët. Kur them gjuetia, nuk ka të bëjë me materialen, po me shpirtërore. Mendoj që janë disa njerëz që shkojnë atje, kryejnë një rit për të dalë në një gjendje tjetër shpirtërore. Le të filloj gjuetia është një kërkim mbi shpirtin, ndërsa arti në këtë formë nuk rrëfen, por bëhet thellësisht ndjesor.